Razilja e orës së fundit për nxënësit e shkollave fillore. Mësuesja flutura së bashku me nxënësit e saj pranë shkollës fillore Ismail Qemali në Shkup, kanë dëshirë që vitin e ardhshëm shkollor të fillojnë pa maska dhe distancë. Shpresojmë që shtatorin e ardhshëm të na gjetë të gjithë së bashku në të dy grupët, po ashtu dhe kemi pa maskë. Ajo thotë që ky vit me pandeminë ka qenë përplot me sfidave që nënrish socializimi nxënësve. Ko është, domethënë, disponimi, atmosfera punës sikur ishte koha, domethënë, pa pandemi, sikur tash. Me gjitha të ne ime munduar, në gjitha forcat tona, pashtu dhe fëmijet që në soaza të caktuara të arrijnë rezultate më sa më të larta. Me gjitha të, në ditën e fundit të vitit shkollor mësuesit i përqafonin nxënësit e tyre. Ministri i Arsimit Milacarovska ende nuk e di se a do të kthehen të gjithë nxënësit në bankat shkollore. Ajo thosë se në bashkëpunim me Komisionin për Sëmundje Infektive dhe Ministrinë e Shëndetësisë, së shpejti do të sjellin vendim se si do të realizohet viti shkollor 2021-2022. Ministerstvo të Obrazovanit, zajedno së Ministerstvo të Zdravstvo, Komisijata za zarazni bolesti, Kabinetot na Premierot, razgleduvat кои се можностите за отпочнување на учебната година од септември месец. Во моментот кога има официјална информација, таа ќе биде соопштена до јавноста и таа нема да биде во август, туку многу порано. Ndryshe ky vit shkollor filloi me një muaj vonesë për shkak të situatës me COVID-19. Mësimi u realizua me model të kombinuar. Shumica e nxënësve mësimin e kanë ndjekur online, ndërsa me prezencë fizike kanë qenë vetëm nxënësit nga klasa e parë deri në të tretën me protokolle të veçanta.